O ti djalë, ka e ke mësy kështu bre? Tunë gjatë jetë bëc, a e babë? I paske qitë senën n'terezi, tu kësi pa fishllon. Senën n'terezi, i kom pas ta gjëjtë pisë gjënoj. Se mi pas senën n'terezi, e pas nuk rrikën e pori, une. To nga tjeta. Jo, valla, pa mundu pak, nuk vinë senet, s'un i bojnë senet kurrë. I bojnë, po, si i bojnë, po, apo ujë mi që tje, i ndrojtë dhe dy të llafe. Po, ma? Opa! Opa, një Mo më njoft, nuk është interesant. Për që zonë që s'un njeh, i dhash hajde ulmi qëtu. Ku që ta shkajt ma ke pështjellë ti djalë? Nuk jam ti djalë, unë jam Fisi. E ti kush je? Unë jam Trimi. Pa çfarë Trimi, ti për një plombë për mi dëk, Trim. Trimat janë tjerë. Fis, a ti ku ke i vogël, po fjala fis do me thonë diçka e madhe. Jo, be. Mirë ke birë ti, mirë ka edhe ty, nuk keni nevojë me u fjalos hiç. Po ti, o Fis, i cilës nahije? Nga bac, unë jam i këtij katunit këne, i kësaj nahije që beca. Po i kuna je ti? Unë bac jam i Homzës që besa. I cilit Homzë? Po, i Homzës babës tem. Pse a pe njeh? Homza që e ka shpijen kona. I bjen që e ka shpijen atje poshtë, se na jena ma nalt se shpija jem. Po dhe po, po e di që i bjen që e ka shpijen atje ma poshtë. Po me çudite. Pse bre bac m'u çudit? Shka thash që për m'u çudit ti? Unë deshta me të tregu diçka, një sekret të madh. Hajde, hajre doft. Mirë po, Hamza e din këtë punë, mos i trego kush të ka tregu. Do me thonë ti, po më thu mu që unë me majtë mshef babës tem, a? Mos i trego kush të ka tregu. Hajde bac se po të ngoj. Ti je djalë shumë i mirë. Mi pas ngo babës tonë atij rahmetlis. Kujna? Atij rahmetlis. Qysh babës tam atij rahmetlis, unë e babën gjallë e kam, o ti shoq. Baba, s'ka ky babë sikur unë që s'e kam nanën, a? Jo, ti jaran. Unë e babë e nanë i kam gjallë dytë. Po ky baba yt i paska hyp skia. Se unë dytë gjallë i kam. Jo, be, babi jem s'i ka hyp skia, babi jem mirë, a? Vallaj, po get. Ty be nuk o mirë. E, hajde bac, ty mërmet se i kam do punë unë. Ti i bëhesh të fala e babës tonë Fis i thush të ka ba të fala Uka. Të fala paç bac. Të ka dek baba, e fjulli që ka kështë. O vlla, a dalim pak e fshina be aborrin se kështu që shëbo, me ardhë naj kush të marre. Po ja që mërna jena të vëgjel? Ta merr menja ty që jena të vëgjel. Po edhe baba i me punë, S'po ka shka me bo dhe aj. Po një hajde shko herre, dalim me pastruj, na qanej. Hajde. Merre. Ka pja nisëm? Hajde që aty, një herë se pas ka shumë. A një hajde nisja i pari. Hajde, hajde. Ah, kë mu gjithë u koni mirë. Që prindi mashkull. Edhe në pikë Babush? Po, po, po. He? Shka mirë që ti kësaj dhe ka krori ti, po. Vallaj që dule pak. Po shka? Do farë punë. Do farë punë? Po bre. Çfarë punë ka krori? Vallaj, që farë nëna jote më boni marak diçka. Pse, ç'të tha? Më tha, ka dalë era, s'është ka shpia. E tani thash, hajt dalë të këqyri që kënej, ka këtu livadhet nalë. Pasi ka mush menja me dalë, me këqyri në farë lakë në nej sen, ta thamë po ma merr menja. E, marhum zbegu, marhum zbegu. Të kom kallzune. Ha. Mo mos e lem punë, po ti ke menu që unë po ja kam inatin. Me një gisht e ke qu. Me dhe s'keme mujtë me ullet për qike. Mojnë me shë po të thotë që ky fisi. Te, pa më kallëzë. Ani, bob. Hec bre ma së më lodh, po këqyrë ka ke tu shku punëve tua se... Ani, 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 ka kështë shku po të kallëzoj, qështu. Mirë de, a më kallëzove tash? Me një lu kry. E kom qik, edhe mirë ka me ta. Se bëj gajle ti, po, a din çka? Fol. Shko në shpi që aty rri, se pa vjen e kush, janë pa dalë, pa këqyri, pa ene ka pak edhe në për ora dhe... Unë në shpi po shkoj, po dosha më kallëzu diçka. Hë, shka ashtu? U takova me një farë shëpat të emrin drejt që janë. Uka, uka, zi shëpat emrin, një farë uka, me keme djallë të vetin e dha, bani të fola babës Hamzës, ai po të po të njofte, kështu që çka e kish shok tha zi Arano diçka. Për zi diçka. Se mora vesh as vet. Uka. Uka, uka tha. Pse bën ja? Me ta flok si careta, si, si, si me një amë, qështu. Po, po, çaj, çaj me djallë të vetin ke. Po, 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 po. po. E, a ta tha ndaj fjallë, se e ka marak kështu me të lëshu ndaj fjallë edhe me hecë. Vallaj, Bob, me të kallzu të drejtën, për ziti diçka, jo me të lia, jo ai kështu, jo kështu, po tybe, s'unë e bojtë as që zuna për të mollë dhe heca unë. E, more uk, more uk. Nejse. Nejse, Bob. Ma su merë ti me tonë, po hajt. Jo, po s'kështu morë, po hajt, hajt shipit në shpi, bro. Hajt, hajt, shko. E, e, uka. Shmiron fije më këti njerit me nalë pak, mas me mujt me folë. Ta është edhe me djalin të këka zatit. Ky po getë që po do më mashti një farfitilin në shpitem. Llavi jem? Uj, motra, erdha? Qa ki që i mërzit? Jo, kur gjonë po jam bo marak për tyje. Po vllavi jem, ku je bre ti? Sa jam të të lypë? Sa nej, sa knej? Jam lodhë. Po ku ke ti, oj motër? Te kroni me marrë ujë. Po, po, do të më më kallëzue. Pse unë jam bo marak për tyje. A i vllavi jem, baje gajlën tane, se gajlën të motrës mos e baj heq. Motra tanë ditë më shel po është. Po be motër, po edhe unë e erdha qëtu te dera, e çela derën, dryni më shel. Fe vllavi jem. Thash ku met motra jeme, ka u zhduka, ku ka shkua. Një me, dishta me të kallëzu diçka. Hajde motër kallëzo. Ka thirrë baba në telefon. Jo, bre. A, shumë ka marrë malli për ta. Qysh ishin, a ishin mirë? Mirë, mirë ishin, po ishin mërzit edhe ata, be vllavi jem. E, unë veti për ty, e une budallica, i rrejta babën, i thash, Gëzimi po rri në shpi, Gëzimi s'po dal kërkon, Gëzimi po rri me mu. E Gëzimi kërkon heq, ka dal. Hani vetë motër, mirë pas ke bon, dishta me të kallëzu, kum nejt me Ritën. Kë, unë për polisa, kë fol për fshinjë. Hani dhe motër mos u nervozo, ti e di që unë e du Ritën, nuk o që s'e di ti. E din motra e din, po hajde hi mrena se jam lodh vllavi jem. Hajde unë jam lodh motra. Hajde. Edhe? Që ti u prejka me ardhi nati motër, motër, po të uen qyks. Thash po na luksin. Ty pa të I rrejta, i rrejta. Po e rrejti, dhe Po pe di, pe normal. di. A te di, pse ajo i ka bo dy reja për veti, e u bo gjyshe 100 me herë, motër, motër, po vallohi ka një herë kogja do thuma i ka dhe ajo. A te lipish në motër, nuse për fisin, thash vallohi, po na lusin, po s'po dojna. Qysh mi thonë, s'po do djallë. Po dhe i nati, e di, e di, se Inati. të myti nati, për që ta ka punë Që drejtë, këtë hajde, drejtë, ha. më mra. Ti ku ke? Se njëri, bëjnë, Hmm. më unë që më thonë, ja, ti i zafte, anë e kënjërë, e tha, pa në vitin, ai edhe i dhënimit të rash, oj, fisnike. Po, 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 që dasha me Ja. dalë që tu. Jo, jo, E di shkam, thau. ha. Bilem, dasha me thonë, po erdhe ti se zgata lofin, Hamza vesh tu për të ku e po ti do të teme. Hmm. A ki mos ki fol ti në zotin telefon, se këta telefonat. Unë i thash, Hamza po anë konë, sa shkon e fundit, hiq se kam unë diçka, ajo ja tha tu për të Hamza e posh. Ku, ku, mos ma koj dëbre, se... Oj, pa, po, po më shkon nerve kur po më fol për ta. Lyë më me po. Shë ki me po mërë, një ballë zidi nusë është ajo. 2 metra shpinën e ka, për po inati. Mas me mujt me hi në derë të shpijës. Krejt motra tjera qështu. Po dhe? Secila ma shnosh se tjetra. A ke po, gjithë shpija ftyne. Katastrofë gjana. Po. Ja, e ju një për mërak, hinë si njeri, del si njeri. Po, be. Ju asgjë si me prekolis me hi, e me dalë. Po, dhe ju për inatit. Një mirë dara. Po, be, ha, po, thë je marrë një vetë që ty po të hanë mu jo. Ha. Ja, po, ha. Ej, kuku, ej. Tu më rre, aja pitja, e ra të ardhë ma këtu, va. Si marrë se hekshe. Melis? O, do, do, erdhe, a? O, fu, këtë ka më ditë. U, zemra jem e vogël. Çka ke tu po? Po lexoj një libër, se u bo marak e nana edhe babi për ty. Pse maj? Bile bile babi më s'ka dalë me të lypë nëpër ara. Që që nëpër ara, po unë s'jam e ara moj Melis. Pse a tha të nej sana? Valla unë s'di gja, veç u bo marak edhe nana edhe krejt shpia. Po po shkoj po e thirri nanën në atë dhomën tjetër e ta gëzoj pak. Hajt, hajt, shko thirre. Ku që ka ka bo kjo punë kaq e madhe? Hajt, mos a ma keq për mu, se fjalët pas në mi hangër. E, more vakt, more vakt. Qysh me e bo ditën e sot se ta kisha pas bilom nanën. A naj vlla, a naj motër. Po jo me si qyqja në rrem. Pa kërkonin hiq. S'po kam as llaf, as një dert me kanë me kajt. S'po kam as bukën me kanë me hangër. Po shkoj te India Libade. Nashta ishalla nuk e zë edhe qatë burrin e sajna. Se të shi shumë qerën e ranë. Edhe ishalla pe shoh qikën e sajna qaty, se jam bo baja çdo ditë tu shku. Që në ndo do orë, se s'më besojshe që orë. Qika jem? Hajde. Po ku ki je moj bi, që sa je dalë prej shpis, a dite me ardhë? Për qafë më një herë? Po ku me për qafë më që ma ki po zemrën dhe, sa jam mërzit për ty. Pse moj? Po fort u tuta qika jem. Qysh për bi me dalë për na kallzu? Valla nonë kesh te një shoqe në spital se është shumë smut e thash shkoj ta shoh. Ani ty të ka met me shku me pa shoqen në spital. E krejt shpis bre bi na ki bo marak, jena bo mu trenu për ty. Baba yt s'o ka kryet, si i kallzova. S'është era, dule me të lyp. Nuk di çka do të bojmë. Ani dhe do, mirë ke bo që ke shku me pa atë shoqen tonë. Që, a peshe? Hajde të përqofë ty mu troju. Mirë ka bo. Po im nonë, smut ajo. Po çfarë mirë më e bi? Po e di qysh mos me shku me pa, se shoqe. Ngoshe po të thëmë, kësi e hovi ki shku. E ki po, tjetër herë, kamer mos me qitë prej shpijës pa na kallzue. Se ju të rejet pasha nonën s'pe kini gajle. Dilni, a bëhet nona maraka, baba maraka, vllavja, motra, se më si shkon që ke Melisa, s'di çka kisha bo bre bi. Oj, nënë, po qashtu e pata punën, s'muta m'ju kallzu kërkujna prej juve, veç heca shpejt. E shka mi thonë, babës tonë? Kuku, tash m'bane marak edhe mu, ka pre thirre në telefon, bile kallzoj që jo mardhë. O, me u pas bo marak, s'kishe bo qështu me dalë pa kallzue. Tjetër herë, edhe një herë po ta përsëris. Ngo nonën tonë, mos um dil pi shpis pa kallzue. Shka dush mi thonë babës tonë tash kur t'vjen? Po bre non, ti e din që unë kurrë s'dal pa ju kallzu, të paktën ty a babën a dikujn apo qashtu e po ta punën për shpejt. Se Hej, ajo... bre bi, ve di për shpejt, po nani, më e bi, Po e nani. di, oj, non, e di. Nani, fali, se po baba pak yt mund më- kryt atë unë ejt. Nona do të me ditë ku shkon qika, ku hine, ku del. Qika jeme, mos na bon telashe. Jo, bre non, kur si kum O, bërë, kur që s'kam thonë me që qysh, e kom që të vogël, e se nona, se që kjo me ka majt men në krye, se mos i shkono që kjo pale të kisha bo. Qika jeme mira, Oj, nona. se kjo nënë stop, oj, nona, se ki gole se vje dota. O, ja, Vjen zë, dada. unë kësoj, Që kjo- nuk dyrit e kom. Oj, non, bre, tash se më bone marak edhe mu, there bre babën e kallzoj. Thuj o orë, thuj era. Ajde se po dal pra, ajde me lis bashk, na shta orë në borsh aty, e ti kallzoj të ati mirë me babën tonë, çka po të thot ai. Edhe kallzoj drejt lumë nona. Ku je kon të një shoqe, të një shoqe. Hajde me nonën. Kuku për mu. Inshallah s'bahet baba me mu nervoz. Spital jam kon, shoqja. Puno, puno. A të noni pak që to t'i lidhi tuja. Hajde. Kape. Jo, kape tash ti punoj, se ti e murre. Qysh me une? Po di që tash ti punova jam lodh. Ti aj gore po ban me mua. Jo, s'po baj. Hajde se. Lum gjyshja, lum bofsha. Gjyshe? Kush o tu m'punue? E, djem të gjyshes. A jeni lodh? Jo. E pastrojmë pak që tu oborrin. Bile masi ajo motra sa është në shpi, dhe tash të babit mi aljona këtë punë jo. Me gjyshen, për veti e keni. Shka të punoni, krejt për veti e keni. O, la gjyshe. Valla me gjyshe edhe na me numë që ashtu si ti. U rritët djemtë e mi, me ja ngjit dorën babës juj. Po shka të punoni për veti e keni, mos pritni prej gjyshes, se gjyshja ka met as anej, as kënej. Valla mër vlla, ti shkon edhe nëna, me na po. Pale shka kish bo ajo për neve. Nuk na kish pas a jena rrit. Oh, djemtë e mi. Leni këto llafe me gjyshen. Hajde, punoni. Punoni. Ah. A edhe ky djalë, ma këputi shpirtin, e përmeni nonën e vet, komt në dhe prej mishtini, kish kon ajo gjallë, i kish pa qysh u kanë rritë fëmija, ish marrë me fëmijët e vet, e jo une. A po vuj me ju nejtë gati, a jo a, mos po hinë gjynah. Po edhe nonë më kërkush nuk të bohet. Gjyshja venin e vet, nona venin e vet. Oh, bre. Mërzi e mërzi. Mërzi e mërzi. Mara, që ky farfisi, diçka ma pështjelli me ukën, e ukën diçka të ka ban, s'të ka ban. Po ej. Shka i paska zatet zoti bre ata dy? E, Marok, Marok, ishalla. S'më ke zvilat naj t'zezë ti, mu ma bon krejt shpijen, mu ma tallavit. Se ty be, ai s'di me fol mirë, veç mrapsht. Se edhe një ditë ma lëshoi një fjalë. A tu ka rrejt tha djali, a jo a. Kogja po më vrasin fjalët e tij. Po, secili ka për veti. Po më çudit, ka i lidhi këta dyse. Me thonë që ja kam pështjell djali i jeme në, me tonë i sen. S'po ma merr menja, nuk e besoj që njihen këta. Po me thonë që Uka ka naj farë interesi te djali jem, prap s'po muj mi ra n'fije. Het se bjeri n'fije kësaj farë pune. Po, edhe me fisin do të më marrë me këtë punë. Do të me fol pak ma gjatë se qysh thojnë ata të hershmit. Kryt dikun tjetër i del kësaj pune. Ani u kani. He, more edhe ajo qikë, që sa ditë s'u konë në shpi, nuk, nuk e di, ah, e mur najkush, Qysh do t'i bina në fije ka me gjetë në atë qikë, more? Edhe aj baba i vet. Ty be gajlen pe ka. Të fmive. Kap, hajt, në punë të vet, me qatë biz biznesin, që tu ma ka pru shpirtin me dalë. Këta djem të mirë. Tu punu të ngushëm. He, lumja une që i kom këta nipa. Lum bofsha për këta dy. Lum, lum, gjyshja për këta. Bob, a e njofte qat djalë a? Po e njofta dhe s'e njofta. Qysh bab e njofta s'e njofta? Ai djali jem, e ti po e lyp hollë, është fjalë e vjetër popullore. Valla bab shumë interesant, e njofta s'e njofta, kurrë s'e pasna ngu këtë fjalë. Do sene djali jem, edhe nuk duhet me i kuptu, mirëpo do sene duhet me i kuptu edhe me u ba kishi s'po i kuptoj. Bab, qetash krejt m'u ka përzi, m'u ka bo lamsh. A e bre djali jem, lamsh u bo krejt dunjaja e t'u ka përzi tyje. Po hajde mos të vanohemi, shkojmë se po na nxen akshami. A di çka? Po çuna unë, po shkoj p'i paloj qanej në bëjmë do tesha se kogja nuk ishin ba. E ishalla s'vjen kërkush, dhe ti kry bile. E që besa qëtu shumë mirë e ki, merre edhe Melisën, po, edhe në e detyra në e se në ka me bo qike, e unë po rri qëtu se si dihet e bi, qëtu në shpi me derë, vjen e kush. Po, qëtu, hajt, merre edhe Melisën. Po shkoj me dadën, edhe detyrat i baj vetë, edhe tash jam rritë. Lumja nona, o grumëll me ka nona ty. Hajt, shpiti nona, hajt bashkë me dadën. Mos u vjen ai kushën të qëtu. Shka u bo puna me qëtë fatën, bre. Se posh ma ka kronit tanët pehri. Si zoti që ki gjithë të falë tanët bukuroshe. Veç ishalla që motra jam era s'e merr vesh që e kom hutë se e shoqë më duket e kesh e ty be vallaj s'qitet krye nuk kryhet. Po në marrë vesh, po në madhe. Vallaj e qaj nonës e shpia, dhe vëlle bukur ke. Ç'kanë metë qëto zorë nëpër oborr krejt. A ka ujë vlëm? O, Engjë Alibadi, a je excited? Duk si zo. Oh, lum bofsha, lum kush po vjen. Hajde, Rushe, hajde. Qika Engjës. Si Engjë Alibadi, a je mirë? Mirë, mirë. A më nërë dhe shpirt? Po be erdha qështu ka dale, që të s'mu nejtë vetë, tash të vite ti. Hiq më si gojde. Doni me më qitë edhe jo për Jo, bre, çika jem, sa herë të kom thonë te Inxha derën çelë e ki, sa herë dush edhe kur dush. Edhe mirë bone që erdhe, se edhe unë vetë, po jem shtu e po mërzit në pasha Inxhën, di ta lum vetë, krejt më dalin pi shpis. Dikush me punë veta, dikush anej, dikush kënej. Edhe që Ajde be Inxhe mos u mërzit, se ti bilo me ki ki shpijën Po, e edhe- moshne, e unë e pret dikan që të vjen. Po, pasha Inxhën A edhe- unë atë kërkan hiq, as nuk pe pres, as... Se edhe nga çika. Po? E hajde hina mrena se pasha Inxhë nuk bona marak se ju të rejat me dal pi shpis po dilni. A më kthyje? Hiq, s'jo shkon menja që mërzitë dikush ka shpia. A baba e neona. Ajde be Inxhe, ata isha që vjen. Po më Inxhe, po, po, që ndroja më pa pare pasha Inxhën. Me Ja, dal po, po s'ki dalin, po më faj. kthy tana. Hajde më Inxhe. Ja, s'ki faj, Hajde valla. hina mrena se gëzohet edhe çika kur shi. E bre, rrufshë be çika Inxhës, shumë mirë ki bo që ki ardhë. A, së rrike që atë e dola pak. Se edhe ashtu, s'po më rrijet vetë, gjithë ditën e lumë vetë, Inxhe në shpi, bile më folim, bojmë llafe ma e bet. Edhe çika gëzohet që ki ardhë. A është këtu, a? Po, bre, se dulën ato në nej, thashin të palërëm do tesha, murë edhe me Elisën do detyre do sene. E thashe, me dalë me thirë edhe më që to. Valla, s'ki faj, sa edhe unë atje në shpi fill vetë, mu rrijet, tash, hajtë vik pak nejna, ka ti. Mirë ki bo, ngo Inxhën, rriti që tu, dalë ta thirri Irën edhe Melisën, se ju bëhet qefi që kjo, kanë qef me të po. Nuk vënona Inxhë. Një certifikat familjare, baba Abdul, nana Rukije. Fëmijët Rrushja, Fisnike. Shko më shkon të lypë kjo certifikat këtu. Që këtë testament qka është? Unë, Mustafa dhe gruaja ime, Koda, e lë këtë testament nipit tim, Fisnikit, dhe mbesës Rrushës, që ju garanton bartjen e pasurisë që t'i mbetet tek nipi dhe mbesa ime. Pse emri jem edhe i babës tem e i nanës tem këtë, që besa edhe i gjyshit e gjyshës. Po që ke Fisniki kush është se? Qka po më lidh mua me këtë familje këto? Erë! O erë! Ajtë se Rrushja ka ardhë!